kemi proteste opozitës, shohim se si do të shkojë, sepse ndërkohë janë marrë dhe masa dhe kjo ka qenë një nga pikat që është raportuar dje në predicionet e lajmit se duken masa të shtuar. Në vërtet, kështu që përpara se të shkojmë te videot tona në rrjet, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë tani me gazetarin Arment Pire, i cili do të na tregojë pra ndërsa është pozicionuar edhe pranë kryeministrisë atje ku pritet jetë edhe qendra e protestës së opozitës sot. Të gjitha masat, rrugët që do të bllokohen edhe mënyrën se si do të shkojë kjo protestë. Mirëmëngjes Arment. Mirëmëngjes. 2 orë është afati përpara protestës, i njoftuar nga ana e policisë së shtetit, për sa i përket gjithë bllokimeve të segmenteve të cilat janë listuar nga ana e policisë së shtetit, ku kryesisht është bulevardi i Kombit padyshim dhe rrugët të lidhse mes tij, për të bërë të mundur gjithë parakalimin nga sheshi Nën Tereza drejt kryeministrisë të protestuesve që do të jenë pjesë e protestës së thirrur nga opozita, nga anëtarët e saj, të cilës kanë bërë një vazhdim takimesh gjatë këtyre ditëve për të thirrur një protestë që ishte paralajmëruar edhe më herë, pra ajo e pikërisht e datës 20 shkurtu. Pikërisht përpara kryeministrisë janë filluar masat dhe ajo që bie më shumë në sy është vendosja dhe instalimi i disa kamerave sigurie, rallë herë kemi parë më herët përgjatë gjithë segmentit të bulevardit Dëshmorët e Kombit, pra siç mund të shihni edhe në pamje, kamera shtesë sigurie do të përcjellin protestën e pasdites së sotme për sa i përket masave dhe sigurisë që është kërkuar. Po ashtu ka nisur edhe blindimi ose më saktë është blinduar që dje pasdite kryeministria nga ana e portave hyrëse dhe dalëse të saj nga gjitha drejtimet dhe nga ana tjetër është hequr dhe simboli i kërpudhës, pra një nga simbolet e vendosura në oborrin e kryeministrisë prej vitesh tashmë, por që sinuar nga protestuesit. Shpeshherë ka qenë në ajo ka qenë ajo Hakuna Matata që i e godisnin domethënë me shkopi. Po ndërkohë aty Armand është bërë kujdesi për të. Ndoshta ajo për atë janë duke u përgatitur vendosja e boksarave. Po, e vërtet, është pikërisht përpara hyrjes kryeministrisë, do të ngrihet edhe podiumi ku do të flasin anëtarët, pjesëtarët, deputetët e opozitës dhe aktualisht është faza e montimit të bokseve. Ka nisur një punë, domthonjë që nga dita e djeshme dhe më pas do të jetë përgjatë gjithë ditës së sotme. Por nga ana e policisë njoftohet për mbi 1100 forca të cilat do të monitorojnë protestën e opozitës. Janë forca të cilat do të jenë nga reparte të ndryshme, padyshim do të kërkohet edhe gatishmëria e reparteve të ndërhyrjes së shpejtë, forcat e ndërhyrjes së shpejtë me skafandra apo siç kemi parë her pas here me helmeta apo masa ndryshme sigurie për të parandaluar apo për shmangur çdo lloj incidenti të mundshëm, por do të jenë edhe forcat tjera të efektive të policisë së shtetit. Ndërkohë që sa i përket gjithë segmentit të bllokuar, përveç siç tham bulevardit Dëshmorëve të Kombit, sheshit Nën Tereza, ka edhe një segment nga rruga Ismail Qemali nga kryqëzimi i rrugës Elbasanit drejt rrugës Ibrahim Rugova dhe nga rruga Papa Gjempali 2 deri tek bulevardi Jeanne d'Arc dhe bulevardi Bajram Curi, si dhe nga kryqëzimi i rrugës Elbasanit deri tek rruga Ibrahim Rugova. Pra, gjithë ata cilët do të kenë daljen nga puna rreth orës 4 apo 5 pasdite do të jenë të detyruar që të devijojnë disi itinerarin e tyre të përditshëm për shkak të kufizimeve. Kështu që presim të shohim se si do të jetë le të themi ecuria. Sa orë është parashikuar protesta, pra për sa orë ka marrë leje opozita sot? Atëherë, për këto afate nuk ka, si thua, një orë të përcaktuar, pra kur bëhet fjalë për protestat ashtu quajtura kombëtare, duket se nuk ka një afat apo një limit, edhe vetë deputetët e opozitës të pyetur dhe të ngacmuar disi nga ana e gazetarëve për sa i përket skenarëve të ndryshme të protestës, pra se çfarë do të ndodhë pas fjalimeve të tyre, do të jetë e njëjta protestë si herët e kaluara që flasin deputetët, anëtarët e kryesisë dhe më pas bëhet shpërndarja, apo do të ketë si thua qëndrim apo rezistencë. Nuk është si thua pikasur asnjë sinjal nga ana e deputetëve apo anëtarëve të opozitës sa i përket të dhënave rreth këtyre skenarëve, por do të shohim, do të presim se si do të jetë le të themi vijushmëria, por mbi të gjitha pjesëmarrja. Pra çdo gjë varet nga pjesëmarrja e protestuesve, të cilët pritet të jenë apo jo të shumtë në bulevardin e Kombit, bulevardin Dëshmorët e Kombit, ndërkohë që
pjesa e rrugës Mustafa Matohiti, aty ku është kthyer tashmë në një vend proteste apo vend tubimi, thuajse çdo pasdite, ka është segment i lirë, kështu që protestuesit mund të zgjedhin që një pjesë të protestës së tyre ta zhvendosin edhe në poshtë shtëpisë ish kryeministrit Sali Berisha, i cili është ende në arrest shtëpie, për të shprehur ato mbështetjet e tyre, të cilat i kanë pasur të vazhdueshme. Kështu që do të shohim se si do të jenë skenaret e mundshëm të deputetëve dhe organizatorëve të kësaj proteste të datës 20 shkurt. Megjithatë, pritshmëritë janë të mëdha, lidhet data 20 shkurt me merzimin e bustit. Keqeverisja, padyshim vendimet e SPAK apo vendimet e drejtësisë nga dyja palët shihen mosbesuese, kështu që e gjithë zhvillimi pritet pas orës 5. Ajo që bie në sy në fakt në këtë protest, një detaj interesant, Armand, është fakti që demokratët thonë her pas here kanë thënë gjatë dyre ditëve që do të vazhdojë të drejtohet protesta nga kreu i themelimit zoti Berisha dhe mënyra se si do të drejtohet mbetet një pikpyetje e madhe duke qenë se zoti Berisha ndodhet prej javësh në arrest shtëpie. Po ndoshta mund kemi edhe një shfaqje virtuale në monitorët që do të ngrihen atje zoti Berisha, kjo mund të jetë revolucion pastaj në protestat e opozitës. Kjo mund të jetë surpriza për gjithë protestuesit që do të zgjedhin të vinë në Tiranë apo do të mblidhen në Tiranë. Të kemi parë që zoti Berisha, edhe pse në arrest shtëpie, nuk e ka pasur të vështirë komunikimin qoftë me mediat, qoftë me mbështetësit e tij, për shkak të gjithë monitorimit apo vendosjes së kamerave, mikrofonëve, autovolantëve pranë balkonit të tij dhe her pas here ka qenë në komunikim. Mund të themi që distanca mes shtëpisë së zotit Berisha dhe bulevardit Dëshmorëve të Kombit është shumë e afërt, pra mjafton ndoshta një kabull elektrik 50 apo 60 metra dhe mpas LED-wallet apo teknologjia mund ta bëjë të mundur që shfaqet përpara gjithë turmës e cila do të jetë pikërisht pas krave të mi. Kështu që teknologjikisht çdo gjë është e mundur dhe zoti Berisha mund të jetë virtualisht prezent edhe në këtë protest. Mirëmend shohim pra kujtim dhe njërë tjetër, protesta fillon sot në orën 17:30. 17:30, pikërisht eksakt. Dhe pritet që të ketë, si thua, organizimi ka qenë në të gjitha vendet, pra nga të gjitha vendet e Shqipërisë, janë bërë ture takimesh, pra i kanë ngjarë pak a shumë një mini fushatë angazhimi dhe ajo që ka pasur, ato që kanë pasur gjithanëtarët e kryesisë. Zotin Bardhi me zotin Nogën pas shumë kohë, kështu që presim të shohim sot se çfarë do të ndodhë. Faleminderit Armand për raportimin e këtyre masave që do të merren sot për protestën.